Ministria e Jashtme greke deklaroi se çdo marrëveshje e mundshme me Shqipërinë do të publikohet zyrtarisht në momentin kur të jetë finalizuar. Korrespondenti Ora News në Athinë Robert Goro komunikoi me dikasterin e diplomacisë greke për të pyetur lidhur me negociatat pas takimit që zhvilluan të premte në Sofje ministrat e jashtëm të Shqipërisë dhe Greqisë. Nuk ka asnjë zhvillim për të deklaratave të fundit që kanë bërë dy ministrat e jashtëm Kocias e Bushati. Ishte përgjigje e dhënë nga një burim që ndërkaq kërkoi ruajtjen e anonimatit. I pyetur mbi zhvillimet rreth marrëveshjes për kufirin detar dhe zonat ekskluzive ekonomike, burimi tha se nuk kishte asnjë koment dhe shtoi se çdo marrëveshje do të publikohet zyrtarisht atëherë kur të jetë finalizuar në mënyrë të plotë. Tre ditë më parë, ministri i jashtëm grek deklaroi në një intervistë televizive se Athina dhe Tirana kanë mbyllur gjithë paketën e çështjeve të hapura që prej 70 vitesh, por ai ka shtuar se shpreson që negociatat të mbërrinin në një përfundim pozitiv, çka duket se tregon se negociatat nuk kanë përfunduar ende. Ky konkluzion përforcohet edhe nga fakti se presidenti i Shqipërisë Ilir Meta ende nuk ka kthyer përgjigje ndaj kërkesës së ministrit të jashtëm për t'i dhënë plotfuqishmërinë e nisjes së negociatave teknike. Më parë është theksuar se kryeministrat, ai i Shqipërisë Edi Rama dhe i Greqisë Aleksis Tsipras, do të takohen në muajin prill në Korçë, kjo për firmosjen e marrëveshjes.